Sa vjetë martesë. Amo, a i kanë punë ma mirë se që ata që në bu me mëse? Se respektojnë, se me konë me respektu nuk dahen. Po, 70 vjetë kur ka feju baba. 70 vjetë ka feju baba. Po, valla. Pa e ma, 10 vjetë. Tani 17 vjetë kum shku nusë. E vogël, çka mi thonë? Hala, hala, gati si fëmi më thonë. Pra, atëherë që shti kanë dhanë. E kum pas burrin e mirë. S'kum pas problem piktina. Tash po knaqëm, tash e kena ba shule vek, që më thonë era. Kjo, komandant aty. Qysh më thu? Pa mësit ku ka pas të një herë. Si në herë, veç me mësit më thua? Që 50 disa vjetë martesë. Amo, a i kanë punë ma mirë se që ata që në bu me mëse? A që ta që e kanë gjithë? Ja, që të me mësit ma mirë janë. Shumë ma mirë. Sot po ndohen shumë. Pse? Qa ta merr menja? Di çka me thonë Allah. S'pe ngujnë njoni tjetrin, s'pe respektojnë atë Ja, se respektojnë, se me konë me respektu nuk dahen. E qysh ka qenë në atë kohë? Në atë kohë konë shumë mirë. Ha, qysh ka qenë? Thunë, tregona pak, se unë e re jam nuk e... Unë jam dhonë e re shumë, jam dhonë. Sa vjeçare? Po, 70 vjetë kur ka feju baba. Vjetë ka feju baba. Po, valla. Po kishe, ti sa i ke pas bre? Edhe unë jo shumë. Sa? Të ma e ma pak. Të ma e ma, 10 vjetë. Tani 17 vjetë kum shku nusë. Sa interesant, po vjen, a. 10 vjetë e kom fëmi, dhe me thonë, a të s'ke ditë sen? Ja. A që të kanë thonë po pak? Po gjame që më kanë thonë atë në herë markë e marrë, bile me thonë tani diçka veç më ka. Se kështu. E vogël, çka mi thonë? E, si e përjetove, a? Po, tani mirë, mirë ka shku. E që, për çka, veç, a mund këmbim në ajsen, a veç dha? Ja, veç më ka dhonë, si mas njëfësijës, që më thonë, mas së pipit. Tani, a duli mirë? Po shumë, shumë, tani shku të në Zvicër. Po, knas të kesh, se më po kesh, e tregon atë pak tash. Ku më s'më kesh, jënë. Fëmi, qështu të ke fëmi kja? E, që ashtu konë atë. Tani 17 vjetë, kur i kum pas jam martuar. Tani 17 vjetë, tani, a keni bu fëmi, po? Po, gjashtë i kam. Gjashtë fëmi, e, mashallah. I kam. Sa ka qenë e vështirë për ty në moshë të re? Se garant e këta janë konë kallabllak. Valla, e, o kon pak, o kon pak shtirë, se e re shkova. Hala, hala, gati si fëmi më thonë, pra, atëherë që shti kanë dhanë, kanë shku të reja i kanë marrë, kanë shku ba më gjalo ma të reja se jonë kanë shku. Po, kanë shku dhe n'djep. Po, valla, sa të reja. E masi që ka leni ku, a i ke ro pishman? Ja. Ka shku me në nërë, i ke ro pishman. Ja. Se kum pas burrin e mirë, s'kum pas problem piktina, se kishna pas problem në çdo çështje, kishna ra pishman, ama O atëherë dhe se s'kan guxu fort me fol. Jo, po edhe se kum pas, s'kum pas çka më në kohë. Pas ka ro. Kur shkotëm tani në Zvicër, A, pas e shku tani. tani po më ka ra mirë shumë. Tani, a tash jetoni atje, a këtu? Atje jetojnë, na vinë në pushim, konë e rrimë qëtu në... Jo, po mirë. Tash po knaqëm, tash e kena ba shule vek, që më thonë era njerë këni. E cili është momenti se sa harron kurrë? Ose sakrifica që e ke? E, vallaj, s'di çka më thonë, se po... Si non, sakrifica. S'di çka të tha për ato, se edhe po harroj shumë, se më jam të mojtë me në mund. Momenti më i vështirë që e ke pas një. Që e ke përjetu. E, mona. Ja. Që shpa e s'harrohet. Ja, edhe po harroj, se po harroj shumë, që tash më të madhe jam të harru. E, hajde tash edhe ty po të pës pak. Ha, qysh e konë koha atëherë, qysh e tash? Qysh e sheh sot? O, për do se në konë atëherë ma mirë, për do se në konë sot është ma mirë. E që ashtu. Qysh e shihni këta të ritë sot? Jo. Ta të ritë valla, Qoftë në dashuri, qoftë Po, ta të ritë valla kanë shu shumë e kanë shu. Më të madhe. Pse po menon? Çka kanë shu? Fejohen, martohen, srahatohen, daj aty, leth mi aty, në praviti tonë s'ja pranoj, apet ma mirë së për të njerë që jena martu në mëset, ma... pajtimit, për shembull, ka raste çiftëve që nuk ndohen veç shkaku i fëmijëve. A mos e çoj mirë mes vete? Ka si A raste. duhet me nejt veç për fëmijë? Vallaj, po, që për veti më pas konë me pas si po kishna nejt. Kishna bajt madh me tanat, me trajtimet mi pas, e fëmijën mos me lanë në përdor disa kërë. Kishna lanë fëmijën po. Tregona jetën në Zvicër që është. Po, fillim o konë pak ma zor, se kur kena shku, se kena pas familjen me veti, o dash dhe vetë punën me majt, me përgatit bukë, sen për darkë, tha, tash këtë vetë kena bo, me të lo me tishën, me tjetë. Tani masani u stabilizu që. Dal nga dal, të kura vendosëm me marrë fëmijë me veti. Jo mund e leta fëmijëve, edhe grus, këtë jena atje. Ata krejt punojnë, krejt janë të martu. Krejt janë të martu. Na, na qështu pa e në. A ke ju ka shku menja mu kthy përfundimisht, me lëshu Zvicrën mu kthy me jetu në vendin e ju? Jo, s'mujna për shkak se i kem atje krejt. Po ti merre grun. Po, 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 rina Jo, po fëmijën unë, Veç dinë, shkojnë Qëra? rina vezë vinë. Problemi është ma e madh. Edhe të nipat e mesat që janë bo tash, apëtën. Që ne këtën të shpinën bashkë letë, apëtën. Djali i djalit, sot më thonë gjysh, hajde unë, shkoj më një herë e që, së rrimu. E sa rri, jo, shumë. Po më së më lojnë, më së më lojnë. Se Jo. këmë dashtë më duket fëmijën e misë, sa i du tash djalit, fëmijën e Nipat djalit. e mesat, e, Shumë, shumë. A janë ma shumë qikat a djamt? Për prind. Kuptohet që dytë, po, hajt që për nona, janë ma shumë qikat a djamt? Po thojnë qikat, po. Po të më lafë sot, bash. A, pat llafa? Po, valla. S'me pas ditën, a. Po qëre, unë i dhash këse ona, edhe qikat e kanë venin e vetë, po edhe djelët e kanë venin e vetë. Dhe më thonë, okej, shumë mirë për atë venin e vetë qikat, po edhe djali e ka atë venin e vetë, pa djalit më. Pas rotë kur qysh në përfundim cili ma shumë, a? E, Ja, ja, dikush njoni, anën ma shumë. jo, valla, Cilë qika? Shqyqyr i kam edhe djamt i kam, një herë për një herë të që që të kohë i kam shumë mirë. Se nështë aty ishin kon pak edhe djamt ma si nëse kishna thonë valla ma mirë për qikat janë. Po një herë për një herë janë mirë edhe me djemë, edhe qikat më mos po folë veç. Sa është e vështirë me u mojt në Zvicër? Shka më moj? Me u mojt, me punu, me jetu në Zvicër. A është vështirë? O konën, po tash edhe atje kanë ndryshu senet pak ma letë është, se kam rri, për shembull, mjetet, teknika, para ne kena punu fizikisht më shumë. Se që tash, me pas një tro me mjetë diçka bageri, duhet më orë, se çdo më kërkush pas. më. Edhe një mesazh për fund. Që sa jeni, sa vjet është për bjem bashkë? Rregulli ke pas 30 vjet, sa për vjet? Qërëm sa vjetë të shmartis për bojna. Prej 73-ës. S'po mojshët menas vet ju se të 73-ës. E re jam martu, po muj më mi majtë me, në 50 e diçka po, 53 do të mi pas. 73-ës. A, a kanë kallabllake që ta përshkuve? E, ju, e para re, Ti e kona? Po. Atë mojshën para durve. Va, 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 shumë. Mor po kish. A që ashtu? Po, po. E. A je pajtimit, për shembull, mu mojtë gruja në krah burrit, mos e punu kër gruja. Veç, hajt, burri e ty Ja. skele, burri le të punon, gruja le të rënë. Ja, ja, dhe gruja që të ka mundësi pse mos me punu, pse me prit veç pi burrit. Unë kur jam konë zirë, kum lyp punë, po një kishna 6 fëmijë, ishin fëmija në shkollë, u do këtë drekën m'ja bo, m'ju m'ja vla tesha, tanat punë, s'ko mujt me punu. A, Punë është. A je punë, punë të shtëpisë, ato punë janë. Dikush duhet me i bo. Ani një mesazh për fund. Për dashuri tash. Hajde. Për çiftat. Po s'di, Çka do të me bo që mi mju zgjat, mi shku mirë lidhja. Kisha propozu ma shumë respekt me bo njoni tjetërin hesap ma shumë. Bes, e, po dhe, normal, se është te ku dush me tolerua. e, Janë do sene që s'tolerohet. Çka s'ke Po. toleru për shembull? Ku mund mu toleru, pse jo? Po ka bo një gabim, një diçka sen, senet mohe, duhet me bo tragjike. Misën bull, po thu mos me bo. a? Që ma hecë pse mos po Hajde. mos po mshilet. Na Hajde, falni hajde, se- dhe një mesazh tu na. për fund. Shka me thonë se ash? A je komandant i shtëpisë? A, po, ja, komandant që ku kam. A do të me kon gruaja komandant i shtëpisë? Po më ha? E Kjo pse po thotë ju kë? Jo, kjo thot, po unë jam për jashtë, a kjo mrejna aty. Brenda në shtëpi. Kjo, kjo komandant aty. Kjo Kjo, vetet për drejt. që- kjo këqyr aty, kjo duhet ketë me po, shko mirë, shko keq, shko. Po s'ka vakt më morë me punë të shtëpisë, shko. Gratje po thu për kuzhinë. Jo, kuzhinë, po, Për se shtëpi. Faleminderit shumë që gjatë të komendoj me neve. ditën e mirë. Ditën e mirë. Kalushit. Ju kalushit.